Do të dëshiroja që këtë komunikim me qytetarët shqiptar ta bëja disa orë më parë, me një herë mbas fjalimit disfatus dhe të dhimbshëm të kryeministrit në ikje Edi Rama, por për shkak të një fatkeqësie që ndodhi të vdekjes shokut ton Eno Laçën, unë isha e detyruar dhe kisha obligim moral dhe njerëzor për zhvilluar ceremoninë mortore të tij dhe për t'u përshëndetur për herë të fundit, sepse Eno ishte miku ynë që në themelimin e LSI-s, por që nuk mundi t'ja dilte sot dhe duke lënë jetim tre fëmijët e tij, të cilët do ta ndjejnë mungesën e tij, por dhe ne do ta ndjejmë mungesën e tij. Tashmë do t'i përgjigjem Edi Ramës. Edi Rama që sot shfrynte, tufullonte dhe shkumëzonte nga inati. Nga inati sepse përfaqësonte një listë humbëse dhe kishte përballë listën fituese. Kishte përballë listën fituese, listën e opozitës. Atë listë të cilën për më shumë se 2 vitesh tentoi ta blente, e kërcënoi, e shantazhoi, por nuk e mundi dot. Sot, shikonim Edi Ramën që si balerin valzonte i vetëm në bunkerin e ti dhe kishte kar kurzanatin e belly dancerit, por e garantoi dhe e siguroi se 25 prill as qafën nuk ka për të lëviz dot, jo më belin. Tani, po i kujtoj për garimin dhe konkurencën e ti të madhe që bënte midis figurave të ti dhe figurave të opozitës. Si gjithmonë, një njeri i cili ka probleme psiqike, e gjen gjithmonë ilaçin për smundjet e veta, duke bullizuar apo duke intimiduar të tjerët, por harron se çfarë përfaqëson vetë. Meqense e nisi me starin e pandemisë Olgerta Manastirliu, të cilën e njoh shumë mirë, por që pseudonimin vet Edi Rama ja ka vendosur Lule Shtrydhja, dhe e di shumë mirë Lule Shtrydhën, se si e përdor, që nuk ishte gjë tjetër, por i them pyet qytetarët shqiptarë që vazhdojnë dhe sot paguajnë fatura mbi 3.000 euro për ilaçet e Covidit. Vazhdo dhe pyet mjekët dhe infermierët në spital se si e kanë të pamundur për të shërbyer qytetarëve dhe i ka futur në hasmëri me pacientët. Se si për herë të parë, jo vetëm në tranzicion, por në gjithë historinë e saj, shëndetësia shqiptare është në disfatën më të madhe që ka kaluar, edhe në luftën e dytë botërore, nuk ka pas ndonjëherë shëndetësia në Shqipëri, që ishim një vend totalisht feudal, nuk ka pas shëndetësi kaq të rënuar dhe kaq të shkatëruar. Për t'i vazhduar me njëshin e tij të sistemit drejtësisë e Tilda Gjone, që harroi që deri dje njësh kishim Fatmir Xhafën dhe sot e kemi 23-shin, por nxori e Tildën, dhe të na shpjegoj lidhjet e saj me lojrat e fatit, sa ajo e di shumë mirë, ajo dhe familja saj. Dhe të na tregoj edhe për firmat e financuesve të bandave të cilët i degdisin Itali vetëm e vetëm që të mos merreshin në pyetje nga SPAK-u. Për të vazhduar me Belinda Ballukun, për lidhjet e saj me Fushkrujën dhe me aeroportët dhe me kaçatorët që ulen dhe ngrihen në aeroport. Dhe për të mos shkëçuar më tutje, për Evis Hushin, e cila po e çon arsimin shqiptar drejt tjetërsimit të gjuhës shqipe. E them këtë sepse ne jemi shumë të qartë dhe të kthjellët që arsimi shqiptar është arsimi për të cilën fëmijët e shqiptarëve nuk kanë nevojë të mësojnë asnjë gjuhë tjetër përveç gjuhës shqipe dhe gjuve të cilat janë të miratuara me konventën europiane, që është shumë e thjesht, anglisht, italisht, frëngjisht, gjermanisht, dhe jo për të futur të detyrushëm, gjuhën e njeriut të cilit
ja lëviz fijet si që do a i vet. E them këto, sepse Edi Rama e di shumë mirë që shumë shpejt arsimi shqiptar nuk mund tjetë peng e strukturave pa identitet të lindjes së largët. Pse lista e Edi Ramës është listë humsa? Po shumë e qartë, sepse Edi Rama nuk është gjë tjetër. Një humbës të i cili e ka shkruar fundin e tij me 25 prill. Edi Rama ju rriti shqiptarve taksat. Edi Rama ju rriti shqiptarve taksat mbi rrogat dhe mbi pagat, edhe për ata pak njerëz që kishim ekonomi. Edi Rama rriti çmimin e energjisë elektrike, rriti çmimin e bukës. Edi Rama ju vuri para në parkingjet e rrugëve të Tiranës të cilët paguhen nga 4-5 herë nga qytetarët e Tiranës. Edhe pse dëgjojmë se si ngërdheshet, qirret apo fshihet lalieri mbas taksave të qytetarëve të Tiranës. Edi Rama ju rriti çmimin e ujit shqiptarëve bashkë me lalierin. Edi Rama ju rriti taksat e pastrimit shqiptarëve dhe paratë e tyre shkojnë për inceneratorët. Edi Rama grabit xhepat e shqiptarëve për të pasuruar veten e tij. Edi Rama ka një problem shumë të madh, sepse Edi Rama shkatron prodhimet e fermerve, të cilët hedhin në kanal domatet, specat, lakrat, sepse Edi Rama krijon importin dhe hap hapësira pa fund për oligarkët e tij që të importojnë produktet nga jashtë dhe shkatron dhe denigron fermerin shqiptar. Edi Rama ka frikë nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse normal. Lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim është lista e socialistëve të vërtet, ndërsa Edi Rama nuk ka më asnjë socialist në listën e tij. Dhe ata pak që kishte, i sekterisi, i largoi, i përdori, i shfrytëzoi, i dhunoi, i fyu dhe më pas tha nuk ju dua. Edi Rama ka frikë nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse ka frikë nga vendet e reja të punës që LSI-ja krijon për trinj. Ka frikë nga arsimi që LSI-ja do t'ju japi hapësira për të pasur një arsim të mirë dhe cilësor për trinj dhe fëmijët e shqiptarëve. Ka frikë nga shëndetësia cilësore që do t'ju ofrohet qytetarëve shqiptar. Edi Rama ka frikë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, sepse nuk bën dot kompromis me të, nuk gjen dot pikë të përbashkët me të, sepse janë dy qëndrime të ndryshme. Ka një qëndrim kundër oligarkëve, të cilët grabisin qytetarët shqiptar, ka një qëndrim të qartë kundër inceneratorëve të Edi Ramës, i cili grabit xhepat e shqiptarëve për t'ia dhënë të blerëve të tij, ka një qëndrim kundër LSI-ja, largimit të trinjve shpopullimit, sepse Edi Ramës i duan njerëz që nuk dëgjojnë, që nuk shikojnë, që nuk kuptojnë, nuk i duen shqiptarët të rinë dhe trejat në Shqipëri që të votojnë kundër ti dhe do që t'i largoj, dhe ne do t'i kthejmë, dhe do t'i kthejmë të gjithë. Ka një qëndrim LSI-ja kundër krimit dhe kundër varfëris, sepse sot krimi është rritur në Shqipëri për shkak të varfëris popullit shqiptar. Varfëroj, denigroj dhe pastaj meri peng dhe kthej në mekanizëm të cilët të përdoren nga bandat e krimit. Edi Rama ka një problem shumë të madh me Lëvizjen Socialiste për Integrim, sepse Edi Rama nuk mund të tjetërsoj vullnetit e në trive shqiptarë. Dhe normal që shkumzon për listat e opozitës dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse Edi Rama nuk ka çfar të thot për Lëvizjen Socialiste për Integrim. A i e di shumë mirë që goli i 25 prillit nuk është goli LSI-s, po është goli i popullit shqiptarë. Është një gol që nuk bëhet as offside, as me penalti, as me arbitër të blerë dhe as me stadium bosh. Por është një gol që do të bëhet nga porta në portë, që ti nuk ke për ta kuptuar kur Edi Rama, sepse socialistët janë ata që do të bëjnë golin më të madh që s'ta ka bërë askush në jetën tënde. Dhe për Beli Densin që vallëzonte sot
si një qingije e beut të lushnjes në filmin koncert në vitin 36, nuk më ngelet gjë tjetër që t'i them. Data jote skadencës është 25 prilli. Rruga jote deri në 25 prill do të jetë shumë e thjeshtë. Duke pasur të gjitha televizionet rreth teje, duke pasur policinë, prokurorinë, SPAK-un, OFL-n, çdo gjë. Por vetëm një gjë nuk e me vete. Nuk e me vete popullin shqiptar. Nuk e me vete të rinjt, të rejat, grat, burrat, pensionistët. Nuk i ke Edi Rama, se i ke gënyer, i ke mashtruar. Ke 8 vjet që i gënjen. Në 8 vjet mbi 600.000 pensionistë nuk ju ka rritur asnjë lek pensionin. Në 8 vjet pensionistëve përkundrazi ju kanë shtuar faturat e ilaçeve që janë më të shtrenjta se asnjëherë. Ke mashtruar rini shqiptare, ku ju the do t'ju krijojmë 300.000 vende pune. Përkundrazi, i ngrite me plaçka në krah dhe i degdise në emigracion. Mashtrove shëndetësinë që the shëndetësi falas. Bëre shëndetësinë më të shtrenjtë në Europë. Mashtrove mësuesët, që ju the do të politizojmë shkollën, por përkundrazi, i ktheve në mercenarë militant të cilët nuk ishin gjë tjetër vetë se grupe ignorantësh që bëjnë like dhe share statuset e tua. Mashtrove policinë, të cilët i sekterisë rrugëve me rroga qesharake për ballë tundimit të pagesave të krimit. Mashtrove ushtrinë. Mashtrove NATO-n që i the do të rris buxhetin, por përkundrazi. E ulë buxhetin e ushtrisë. Dhe nuk kemi asnjëherë dinjitozë të barabart si të gjithë vendet e tjera të NATO-s. Mashtrove KD-o Edi Rama. Mashtrove dhe familjen tënde, duke thënë që unë jam burr i mirë, por ti se gjë tjetër. Je vetëm një burr që i cili nuk ka më kthim mbrapa dhe do të ngelesh një humbës i cili në memorin e shqiptarve do të mbash mend si njeriu që i shkatroi ata, si njeriu që i sekterisi shqiptarët, por do të mbash mend si dhe njeriu të cilën shqiptarët e tërhoqën zvarr mbas 25 prillit me votë Edi Rama, se për gjërat e tjera nuk ta bëjmë dot deri që të t'i japim fund të me një hershëm të merrit tënd që të pret. Faleminderit.